Apple konfirmojë se do të ketë rritja të më të qimimeve të aplikacioneve dhe blerjeve për mes aplikacioneve në disa vëndet e Europës dhe i nazi, në mbrojtje të margjeve të saj në një kohë që monedat kryesore po shënojnë rënje për bal Amerikan. Klientët në vëndet që përdorin euron, si ata në Suedi, Japoni, Korei, Jugut, Egjipt, Malajzi, Pakistan dhe Vietnam, do të përbalen më rritje të duke filluar që nga data 5 të torë. Vendimi edhe për Vietnamin pasuron regulore të reja vendore, rreth mbledhje së taksave së qaroj eipol, por nuk tha se pse të qmime do të rriten diku tjetër, por dolari i fort mund të jetë një shtytës kryesor. Në Japoni, qmimet por rriten me 30%, një rritje që pason do dramatik të jenit këtë k Apple në fillim të kësaj vere rriti shmimet në të gjitha gamat e saj Mac, iPhone dhe iPad për të logaritur pa barazin në monedhë. Euro ka pësuar një fatë të njashëm duke u trektuar tashmë pëthuaj se baras dolarit Amerikan duke të reguar shenja dopsie të mëtejshme. Si pas ekspertve, nuk është hera e parë që Apple ndërmer një mas të tilë, por kjo e fundit është shumë e fuqishme. Kjo lëvizje të shmimesh do të ndjetë kryesish nga zhvilluesit e lorave dhe aplikacioneve në tregjet e prej kura nga vendimi. Njerëzit, tani më shumë sas një herë, mund të ezitojnë më shumë për të kryer blerje për mes aplikacionit dhe zhvilluesit do të detyrojnë të jenë më kreativ përsa i përket shmimeve në të ardhmen. Zhvilluesit e aplikacioneve tashmë kanë arritur çmimin gjatë vitit të kaluar sipas një studimi të Pavarur. Çmimi mesatar i blerëve përmes aplikacionit u rritën 40% në korrik në krahasim me të njëjtin muaj në 2021. Korniza e re, Apple e IPOL do t'i lejo zhvilluesi të mbajnë pajtimtarët egzistues të shdo shërbimi abonimi që ata ofrojnë në nivellet aktualet të qmimeve, tha kompania. App Store është në shtytës kërësori të ardhurave për kompaninë me bazë në Kaliforni. Apple, iPhone 14 a i të cilit doli në shqitje këtë muaj anë man globit, raportoj të ardhur nga shërbimet që për pak humbën vlerësimet në qërshar. Shefi ekzekutiv Tim Cook pranoj në një intervist për Bloomberg se kompania po përbalej me disa butësi dhe një ekonomi më të nga por tha sa i priste që të ardhur atë rriteshin për sëri në tre mujorin e katërt. Donë se po e cënë më mirë se disa kolektë të teknologjis, Apple është bërë më i kujdeshëm. Prodhuesi iPhone po planifikon të nga dalësoj punësime dhe shpenzimet për disa ekipe në vitin 2023.